Miqëndëruar, përfund kemi një kronik të përgatitur nga kolegja Flor Magjara, që flet për teatrin Dodona, e cilit nesër do të nisë punës pas periudhës mbylljes për shkak të pandemisë me COVID-19. Me këtë kronik, unë ju falenderoj, takohemi nesër, mirupafshim. Përshëndetje edhe për ju në studio, si që paralajmëruat edhe ju, Teatri Dodona do të filloj me sezonën e re pas disa muajve që ka qëndruar mbyllur sigurisht për shkak të pandemis. Për të na dhënë detaje këtu pran vetës, kam drejtoren e teatrit, Visar Krusha. Përshëndetje, Visar, faleminderit shumë për kohën. A është gjithçka gati të fillohet me këtë sezon? Po, besoj që po, dhe më thonë, si shpo e shetë dhe ti, dhe më thonë, këtu jemi na jemi në skenë, dhe më thonë, e kemi pregatit skenografin për shfaqen e re, që do tjetë premier, dhe më thonë, është shfaqja mek-mek në me skenoa dhe regjitë e Katrin Balajt, e cila do të shfaqet të shtunën dhe të djelen prej orës 12. Ne kemi bërë gjitha pregatitit saj për ketë, dhe më thonë, masave të cilat duhet të ndërmarrim, masat të cilat janë faktikisht si pas uzimeve të ministris, e kemi dhe më të në përqindjen e caktume, është vetëm 40% e ulseve cilat mund të shfrizojmë, edhe natyrisht këto masat tjera, si që është matja temperaturës, distanca, e kështu me radhë, natyrisht që kjo është një situatë e re dhe për neve si teatr, po dhe për publikun, po shpresoj që do të kemi mirë kuptim edhe do të gjejmë një mënyrë të përbashkëtër për me menaxhu këtë situatë me shpresën që nuk do të zgjatet shumë. Ka filluar shitja biletave? Po, tash në këtë kontekst ne kemi bërë një ndryshim të vogël sa i përket programit, kur është fjala për shfaqjet të fëmijëve, do të thotë shfaqjet për fëmijë në teatrin për fëmijë. Zakonisht në programin e regull të kemi pas të shtunave për orës 12 edhe në orës 1, po të pas parasysh që dëmë të në pararëgjë shfaqë që duhet pojën përgaditjet e caktume, kemi vendosë që dëmë të në këtë situatë të kemi shfaqë, të japim shfaqë të shtunë dhe të djelen vetëm me një termin për orës 12, edhe për mi shmanë këto lovisë edhe kemi kërku dhe më thënë nga publiku që faktikisht e kemi përcaktu si regull, më thënë që gjatë që rezervimi biletave të shfaqet për fëmi, po edhe bleri atyre nëse dikush do të bëhet gjdo ditë për orës 12 deri në ora 15, ose këtu fizikisht dhe më thënë në teatr që mund të bëhet rezervimi faktikisht bleri a biletave, apo edhe rezervimi, kështu që dhe më thënë në ditët kër kemi shfaqet, të shtunëve dhe të djeleve, kër është fjalla për shfaqet për fmi, nuk do të ketë bileta në shqitje për ata të cilët nuk i kanë rezervuar ma herët. Kështu që unë e ilosë, dhe më thënë të gjithë prendrit edhe për sjellësit e fmive që i sjellin që ta kënë parasysh këtë fakt, me qenë se është, si stasha dhe ma herët, është vetëm 40% e kapaciteteve që të na është dikun 44%. Në tonë vetëm 4-4 ullëse mund të shvizohen për një shfaqe. Qmimi është i njejtë si ka qenë me heret, apo ka ndruar përshka këti numëri faktikisht që ju tashma e keni vendu si duhet të jenë prezent? Jo, qmimi është i njejtë. Më tonë bileta për teatrin për fmi, për shfaqet për fmi është 1 euro, ndërsa për skenën e mbrëmjes për shfaqet për tritur është 3 euro. Qka du të ketë tjetër gjatë ditëve në vejem në repertoren e teatri Dodona? Po, në thashtë, dhe më thënë, ne kemi këtë shfaqen mik-mik, të cilën kjo në akazon pregaditje, dhe më thënë, provat e shfaqës kanë fillu para pandemis, e kemi pas një pauzë gjatë asaj karantines ma tashë, për që e kemi pas në fillim, dikun në mars e në prill, edhe në maj, kur fillun mu liru masat, edhe të e pas parasysh faktin që nuk ka qenë ekipi madhë, kanë vazhdu provat edhe është mbajt një premierë mbyllën një farë mënyre që e kemi përmbyllë projektin, si me thonë, kështu që tash faktikisht është premiera për publik. Po vritë interesime? Po, besoj që po. Sa ju ka mundë ndërsta sigurisht edhe teatri fëmive? Sigurisht që po, edhe ne zakonisht të shfaqet për fëmi gjithmonë kanë publik. Tash do me thonë këtë javë dhe të afiloj me këtë shfaqen e re, mik-mik, të shuna dhe të djelen. Një avë pasaj do të vazhdoj me Liza në botën e qudirave, cila pashtu, dhe me thënë, ka pas premierën në nëntor, në fakt, në falin, në shkurt, dhe me thënë, pas premierës nuk kemi dhënë asnjë repris, dhe në javën e fundi, dhe me thënë, saj për këtë teatrit për fëmijë, kemi Mustaqoshin, Larosh,
Edhe gjatë javës fundit, do të thonë me 28 edhe me 31 kemi edhe dy shfaqje në skenën e mbrëmjes që janë pjesë e festivalit Kosovo Showcase 2020 që organizon qendra multimedia, faktikisht që është një prezentim i shfaqjeve teatrore për një grup të kritikëve dhe mysafirëve që vinë nga teatrët e ndryshëm të Evropës. Kështu që do të thonë me 28 do ta kemi Un jam vet grua në nga Dag Vraj, që është regjia Kushtrim Koliqit, edhe Lun Adrian Morina, i cili po ashtu e ka fitu çmimin si aktori më i mirë, do të thonë çmimin e ministrisë për këtë vit. Edhe me 31 është një shfaqje tjetër në e Disgalushit në regji të Gjevde Dodës, që më thonë është një shfaqe, një produksion i pavarur i prezidentit, këto të dyja janë pjesë e Kosovo Showcase 2020. Përderi sa, e dim që disa prej teatrave kanë funksionuar online gjatë kohës së pandemisë, teatri Dodona nuk e ka pasur një komoditet të tillë. Sa e ka dëmtuar kjo këtë teatr? Po në fakt, ajo ka, si me thonë, na kemi qenë pjesë e grupit të cili i kemi nda edhe në faqet e rrjeteve sociale do donë në shfaqet. Ne nuk kemi pas shfaqet gjirume, por në, si me thonë, tash në ato shfaqet e reja veç kanë fillu mu gjiru. Po me gjithë ata, po menoj ajo magjia dhe përjetimi të atët bëhet live. Unë e isha ata ma shumë si iniciativë për me majtë moralin lartësa për mi ofru publiku të aman teatr, kështu që për shpesoj që nuk kam e gjatë kështu shumë kjo situatë, edhe kemi me fillu, du me thonë, kemi me vazhdu punën në kushte normale, e gjatë kësaj kohë, të cilën faktikisht që është një situatë e pazakonshme edhe për neve, si stashmarët, për si teatr, po edhe për publikun, shpesoj që do të kemi mirë kuptimin e publikut edhe një farmyre do t'ja marim dorën për me bo këtë punë. Sigurisht një rëndësi të madhe luan edhe ana financiare. Si që ndron teatri Dodona sa i përket buxhetit? Po, sa do të thënë, na nemi Dodona është teatri i qytetit Prishtinës, që është institucion vartës i kulturës i komunës së Prishtinës, dhe natyrisht të gjitha shpenzimet që kanë të bëjnë, do të thënë, me mirëmbajtjen e objektit edhe me stafin është mbulon nga Komuna Prishtinës. Shfaqet janë prodhu, të më thonë, kryesisht, të më thonë, prej subvencioneve të cilat i kanë dhënë Komuna Prishtinës, po dhe donator tjerë, si Ministria e Kulturës, ose kemi pas shfaqet, të më thonë, Kultura për Ndryshim që i nga kanë dhënë. Po du me thonë, në kuptimin financiar nuk është që ne nuk mbjetojmë nga shqitja biletave. Po gjithsesi që ka pas ngjecje për faktin që thati disa muaj, po që janë faktikisht tash janë bo 7 muaj. Prej se shfaqen e fundit që kemi pas me 7 mars. Deshta dhe për fond të di, në qofë se kene me shtu di qka si drejtar, qka i mungon të atrit dhe ndoshta që duhet të përnuot edhe të ndryshohet në ditët në vijem? Ka çështje që ne po mundohemi me ndryshu, nuk e di, nuk është ndoshta momenti me diskutu këtë çështje tash, për jemi dhe me thënë në proces të adresimit të nevojave që i keme, mirë po gjithse se, dhe me thënë, une ajo që ka është me rëndësishme në këtë moment, është që ta kemi mbështetjen e publikut, po edhe mirë kuptimin për situatën cilën t'jemi të pas parashysh se ne kemi edhe shfaqe për fëmijë, edhe fëmijët është pak ma problem mi si në teatrë, mi këthy të ne, përmënoj, nuk është shumë e kançme, mi ju thonë që jo s'ka bileta, kështu që i lësë të me thonë prente dhe kujdestarë të fëmijëve, që të dojnë të si në fëmijët, teatrë në shfaqet fëmijëve, që ta kena parasysh këtë orarin e regull që e kemi kryu, do me thonë prej orës 10 deri në ora 15 mund bënë rezervimet dhe mund blien bileta gjatë ditëve t'javës, për çtunën edhe dilën mundën mu ble bileta vetëm ata që i kanë rezervu, kështu që le të kenë parasysh këto kushte edhe besoj që do t'ja dalim disi. Faleminderit shumë, uroj të keni një fillim të mbar. Faleminderit shumë edhe prej juve për interesimin. Thank you.